Shqipërin e duam, se jam shqiptar. Kosovën e duam, se jam shqiptar. Sigurisht, normal. Shqipëria. E ta shumë një vjetë, dhe? Ha, të vjetë, Shqipëria. Shqipëri ti më jep nderë, më jep emrin shqiptar. Krejt kanë linë dhe në malë. Për dikën, bori e ka bu budol. Kërë zeshë me? Po, vëlla. Në pa, që pa shumë në sakës. Nga, për gjithë të ne ho ma vunë. A, ne. Se këmë po të që që të kemë e sakësit. A, që të dhe mona? Në gjepë ma vunë e o, s'ko një. Si dele lëziti. Ani, ani, si. Na im. Urna. Këtu po të kalëzaj, du mu të ranu. Pse? Se, tu ju mu të ranu, po këtu du mu të qmenë, krejt du mu të qmenë. Jo, isha ola, pse, bëllë mirë ku ke, ku që zi, pa. O, ju mu të qmenë, se këtu asë me gramatikë nuk të besuin. Këtu, bo, du të veç me lujtë, kur të lujtë që atër të kuptuj. Ma të varën dhe. Vënojim, u që u vajmura dërë, shkova në shqitore. Mirë dita, mu të ta qeni pa që i cigore se në krisi pak të runje, se pa ta lezë heq. Kur ka bërtita e të orka. Falc, 2 euro, nuk ti morëm, kështu, pronori, dëmtuat ekonomia. Një po, ty, ta në renë mas meje. Kur janë esën, që ky, i paska 2 euro falc, i paska 2 euro falc, po të i kam jam shumë e 2 euro falc. Ha. E, në no, më qëtash, ngëm zoj edhe ti zotni, ju lutna 2 euro, 2 metra distancën, 2 euro, 2 metra distancën. A për dini qëfar ku është orë? Tash krejt ju jenin të renë mas me të infektu me ka 2 euro në emë. Po. Kejt falës i ka depërtu me të modhe. Tash edhe pak janë njësë hup 5-ja, del falës e heken. Ha. 2-shën për heken, 1-shën e heken, 10-shën del falës edhe ato e heken, edhe 20-shën, edhe këthemi si këtu njëherë në ekonomi. Ha. Pore nuk hena, hina Trump. Mal me mal. Edhe ku të barazovni? Po tash qojna kojësia morën buk. Mirë shumë. Qojna spanaq morën dorëdha. Qështu na em, qështu ka orkua. Emre na em. Edhe, kur janë nisi, zëtni, a e din që dhëtë me qenë tip evropian me pagu me kartel? Ha. Unë një kredi një erë një jetë e ku morën bunk. Edhe? Ata analistat e bunkës. Ha. Halojën të mlypë në për Kosovë me lompë, mi mlëtë këstër. Në ka bëna i ngonë, prejet qëto mështë të qitë se vina të atë bongë. E të gjojnë këtu, a? Në gjojnë të tim ljevin, asit të sëjnë mështë për përpënën. Mirë, ku kalove 28 nëntorin? 28 nëntorin, në Budapest. Në Budapest? Pse në Budapest? Po ti a kini këta kolerat e Prishtinës. Këta përpavarësit Kosovës që është kënjë shkëp, dhe më buhet mirë. Unë e përpavarësit Shqipënis a shkëm Budapest. Se në Budapest? A, na em, te e denë që unë nuk dalë badiova. Jo, a? Monedat, o na em. Monedat? Ngëm. Janë e sërë, që kjo 2 euro falc, s'pi merë kërkush. Ha? Thash bini të boba se unë i marë. I mua dhe? I mua ka 2 euro në gjep. Ha? Në Hungari. E para, ka me prëvu nga për aparatat banjev kështu, apet i nga për pumpa, se kur t'ishtë pump, kemi shtia, ty t'i këthe në euro. Du me testua po jetë që kjo 2 euro nga për Evropë. E dyta, në fund kom e shti në kazeno, atë tak, përëvëp, mi këshua pimera ka të duka 2 euro. Svec ki prevaral! Kër jem shku në Hungari, si më himë rena atë, në kufe a njëri. O, ra, ho, ra, ho, me kë një. Vetë, se si ke morë dhe bijat? Jo! Pa i tha pokojnë. Pokojnë, anajnë, për presin liberalizimit, thash zëtni, halo, thash së mujnë me hi. Kër janë njësaj polici, ju, u këndosh me shfryzua fjertën e Black Friday, ha? Se ne e kina për juve Kosovarëve që jeni burat mirë, e kena organizu për Black Friday. Po? O fjertën me hi një mujnë për a liberalizimit mrena. Ha! Gjysh! Ata që ka njët me nejtë, ata rrinë, ata që ka njët me shkuaj, si një mujë gjithë përpora si për masë, nuk mirë dheshëm. Edhe që shto na e matje, po të kalzej, se na ke pokur të njësë në me shku, na dhe Shqipni me shku, në 40 pun pa nolim rrugës. Normalisht. Grot kanë që fëtë, se ne, ju për të qka, ha. Po kanë që vetë ku nota mi u kalzu, kem këtë, e këtë, e këtë, e kena hongë një pisë të modhe, e kështë, e kështë, le, burë poshë ma mindet. Problem, dhe të si. Kur të njësëm tash me shku në Evropë, ha. Që shë njësëm në kalablaka 4-5 vetë, po? Në kërë.
Kut nolum pum, tak, me dosh me hin banjë. Po. Ket kanë euro, 5 vet 5 euro. Po. Ndytën kur bëna më nol, ket kanë më thonë, ja peshtin edhe pak se s'po moj. Ja se mira. Ndytën kur nolum edhe kanë euro 5 euro. O, kanë me lyp këta petrol kompanin këtë. Ha. Kanë me lyp, kanë me thonë progun e derës, ja puthis edhe espresso në pisha, edhe shfrytëzoisha banjë papore. O, na e. Nga bujnë apel, a ke po, dëmatët mësë hani me pesticide, salatat hani bia, knejna kanë dalu cigaren, ha? E mrena përna lojnë me pi cigare elektrike. Bia. Star bia të hamon, më si me pi, asi jamon njak takmlatërit. Puf, puf. Edhe këtë këshësh me njon, ma em qëre, cigarja me njon pijet. Fa. Beqë. Me bërë, që këtë dy erë falcë, s'pi merë kërkush. Ha! Thash bini të baba se unë i marë. I mullë dhe. I mullë ka dy erë në gjepë. Ha! Në Hungari. E para, ka me prëvu nga për aparatat banjev kështu, apetit nga për pumpa, se këtë ishë pumpë, kemi shtu ja, ty të këthe në eurë. Du me testua po hecë që këtë dy erë nga për Evropë. Ha! E dyta, në fund, ka me shti në kazenë, atë tak, përëp, mi këshu ja pi mera këtë duka 2 euro. Ha! Svecki prevaral. E dhe! Nëjmë, kur jem shku në Hungari, ha! Si u mim rena atë, në kufe a njëri. O, ra, ho, ra, ho, me kë një. Vetë, vetë. Se si ke morë dhe bijat? Jo, pa i tha pokojnë. Pokojnë, anajnë, për presin liberalizimit, dhe zëtë një, halot, dhe së mujnë me hi. Kur janë njësaj polici, ju, u këndosh me shfryzu ofertën e Black Friday, ha? Se ne e kena për juve Kosovarëve që jeni burat mirë, e kena organizu për Black Friday. Po? Ofertën me hi një muj për a liberalizimit mrena. Ha! Në gjysh! Ata që ka njët me nejtë, ata rrinë. Po? Ata që ka njët me shkuaj, si një muj e gjysh për pora si për mas, nuk mirë dhe shumë. Edhe që shto na e matje, po t'kallzej, se na ke pokur t'nisë në me shku, na dhe Shqipni me shku, ha. Në 40 pun pa nolim rrugës. Normalisht. Grot kanë që fëtë, se ne, ju për t'i qka, ha. Po kanë që vetë ku nota mi u kallzu, kem këtë, e këtë, e këtë, e kena hongë një pistë, mo dhe e kështë, e kështë, le, burë poshë madhinte. Problem, dhe të si. Kur t'nisëm tash me shku në Evropë, ha. Që shnisëm në Kalablaka 4-5 vitë, po? Në kërë. Kut nolum pum, tak, me dosh me hin banjë. Po. Ket kanë euro, 5 vet 5 euro. Po. Ndytën kur bëna më nol, ket kanë më thonë, ja peshtin edhe pak se s'po moj. Ja se mira. Ndytën kur nolum edhe kanë euro 5 euro. O, kanë me lyp këta petrol kompanin këtë. Ha. Kanë me lyp, kanë me thonë progun e derës, ja puthis edhe espresso në pisha, edhe shfrytëzoisha banjë papore. O, na e. Nga bujnë apel. A ke po, dëmatët mësë hani me pesticide, salatat hani bia, knejna kanë dalu cigaren, ha? E mrena përna lojnë me pi cigare elektrike. Bia. Star bia të hamon, më si me pi, asi jamon njak takmlatërit. Puf, puf. Edhe këtë këshësh me njon, na em qëre, ha? Cigarja me njon pijet. Fa. Beq, me bu me kësën që të rënon, nuk pijet se s'ka filter. Ha!